Juve ka mund një pyetje për ju. Si ka mundësi që pas gjithë këtyre ditësh ju nuk keni marrë një bar që publiku tuaj ti thoni thot vërtetën apo gjinjen ta ulën balla. Duke u marrë me ato që thot dhe me ato që kërkon. Ka drejt apo s'ka drejt? E pra, prandaj edhe njerëzit nuk kanë faj. I ka arru në majtë hundës me politikën, janë neveritur nga politika dhe thonë haset gjitha njësoj. Si që nga në gjithë njësoj? Njerëzit nuk janë njësoj se Zoti apo natyra nuk i ka bërë njësoj dhe pa dyshim edhe në politikën shqiptare nuk janë gjithë njësoj. Por, sigurisht që për të bërë dallimet nuk mjafton se çfarë thot njëra palë dhe çfarë thot pala tjetër. Nuk mjafton. Duhet që edhe një palë tret që jeni ju të ndihmoj publiku që të kuptoj se çfarë thon pala, përndryshe është një ping-pong, mikrofoni këtu, ai të shan ty. Mikrofoni ty, ti shan atë. Çfarë kuptuam ne këtu? Mbasi ndodhin këto dyja, ai që vë mikrofonin, fillon dhe thotë orë prit njerëz. Pse po e thotë këtë, ku e bazon, pse po e thotë këtë, dhe i thotë njerëz, si mbas dënove të mia, ky thotë këtë, këtë, është thjesht. Deklaratat, po, deklaratat janë të depozituara, miku im. Shko, dhe do të gjesh të vërtetën. Zotë Iran, urdo. Ne jemi në tryez gjithkohës me profesorët edhe do vazhdojmë të jemi në tryez. Zotë Rama, unë kam disa pyetje, ti bëj një nga një apo të gjitha bashkë? Si të dëshirosh. Okej, okay, së pari duke nisur nga problemi më i fundit. Vetëm duke qenë se ke disa, shto dhe çfarë mund të ketë mbetur sepse duhet ta mbyllim mbas pyetjes suaj sepse unë i kam pyetje të shkurtë të pjesës dytë të konferencës në Twitter. Po. Zotë Rama, lidhur me pallatin e xhaxhait të bashkëshortes suaj. Kur keni firmosur, keni qenë në konflikt interesi? Pyetja e parë. Pyetja e dytë, kur do ta bëni shpjegimin me shkrim për qytetarët? Këtë kërkojmë përgjigje shumë shkurtë. E doni vetëm me shkrim, me gojë nuk. Jo, nëse e bëni me gojë është shumë më mirë. Ah, faleminderit. Përgjigja është ajo që thash. Për sa kohë ju nuk bëni as i përçapje për të zbuluar si qëndron e vërteta, atëherë shpjegimin që qytetarët meritojnë, pa dyshim dhe të marrin, por se si, se ku dhe se kur, këtë nuk vendosin ju. Okej, okay. Atër, një pyetje, ju referuat një raportit të Fondit Monetar Ndërkombëtar për çështjen e ekonomisë, por raporti shkon dhe për te, para shikimit për një ulje ekonomike, dhe i sugjeron Shqipërisë që për të përballuar krizën të rrisë taksat. A do të ndodhë kjo nëse juve merrni qeverisjen pas 23 qershorit? Ne do të ndryshojmë sistemin e taksave, e kemi thënë këtë gjë, dhe kush fiton më shumë, do paguaj më shumë. Kush fiton më pak, do paguaj më pak, pa dyshim. Fjalia do rrisim taksat është një fjali që nuk do të dëgjoni nga goja jonë, sepse ne nuk do bëjmë të gjë. Por kush fiton më shumë, do paguaj më shumë. Kush fiton më pak, do paguajmë pak, shumë e thjeshtë. FMN-ja gjithashtu sugjeron që të mos rriten më pagat dhe pensionet. Do ta bëni ju një gjë të tillë? Ju doni tani që kur të mbaroj konferenca t'ju marri dikush të thotë bravo që bëre këtë pyetje se janë nxorë më në fund atë që thot gjithkohë Saliu që ata s'duan të rrisin rrogat. Jo, dashur, ne nuk do ta bëjmë të gjë. Ne nuk do të ulim. Absolutisht. Asnjë rrogë. Por, ne do të fokusohemi
me mishë me shpirt për dy gjëra. E para, që kush paguon më shumë, kush fiton më shumë, do paguaj më shumë taksa. Kush fiton më pak, do paguaj më pak taksa. Jo si deri sot, që ata që ju mbajnë fjalime e policëve paguajnë më pak taksa se policët e thjesht. Dhe dyta, kush nuk paguan taksa, do gjej belan në këtë tëndë. Këto dy do fokusohemi. Do të ngrem një agjensi të posaçme dhe do të ndjekim këmba këmbës deri në fund këdo që përpiqet të iki detyrimit për paguar taksa. Ne nuk mund të jetojmë më në një vend ku ca paguajnë faturat e ca si paguajnë faturat e detyrimeve ndaj këtij vendi. Ne nuk mund të jetojmë në një vend ku një pensionist paguan rregullisht faturën e dritave dhe një milioner nuk paguan taksa. Kjo nuk mund të vazhdojë. Ky është koncepti. Zoti Ramajuta, në deklaratën tuaj, se ju keni bërë mirë llogaritjet e programit tuaj. Patjetër. A mund të më jepni një përgjigje, sa kushton fatura e rilindjes? Sa kushton fatura e rilindjes? Për të nxjerrë vendin nga kriza. Fatura e rilindjes nuk ka çmim. Për faturën për rilindjen ne do të bëjmë gjithçka. Kështu që për detajimin e plot të programit dhe për shpjegimin fush për fush, do duhet të prisni kur programit i detajuar përfundimisht. Jemi në rrugën e detajimit dhe pa tjetër do të dalim për para shqiptarve, do të vëmë për para jo një list dëshirash, këtu do bëjmë stadiumin e ri, këtu do bëjmë parlamentin e ri, këtu do bëjmë pishinën e re, por një kontrat. Dhe do themi, ja çfarë do bëjmë ne për ju. Na jepni votën, dhe mbi bazën e kësaj kontrate na ndiqni këmbë këmbës. Edhe një pyetje të fundit nëse më lejoni, kjo ka të bëjë me politikën. Sa të duash. Ju thatë që nuk ka asnjë pengesë për asnjë parti për t'ju ofruar Partinë Socialiste në një koalicion. Këtu përfshit dhe LSI-n. A mundet të thoni këtë për LSI-n kur ju keni qenë vetë, ne ju kemi dëgjuar me zë dhe me figurë, duke deklaruar se Ilir Meta është i korruptuar, mund të bashkëqeverisni me njëri të tillë? Un hy tek njerëzit që kanë bindjen që çështja e korrupsionit dhe e korruptimit është një çështje sistemi. Është sistemi që i korrupton njerëzit, nuk janë njerëzit që korruptojnë sistemin. Dhe prandaj lufta kundër korrupsionit në Shqipëri është një bluff, sepse është sistemi i ndërtuar mbi korrupsionin dhe për korrupsionin. Ne do të rimodelojmë sistemin. Dhe dyta, unë besoj që detyra jonë që kemi marrë për sipër të përfaqësojmë njerëzit, të përfaqësojmë interesat, të propozojmë programe, të realizojmë programe, është shumë më tepër e lidhur me interesin kombëtar dhe publik se sa me interesin personal. Prandaj, kjo nuk është një çështje personash, apo marrëdhënies personale, kjo është një çështje e interesi kombëtar dhe publik, që Shqipëria të dalë nga ky kurth dhe të hyjë në rrugën e një rilindje shqiptare. Duke përsëritur që sigurisht këtë ne nuk mund ta bëjmë me Sali Berisha. Apo duke bërë koalicion me Sali Berisha. Por me këdo që vendoset përballë Sali Berishës dhe Partisë Demokratike për rotacionin dhe për realizimin e këtij programi. Mirë. Ju falenderoj. Ndoshta keni interes ta ndiqni vazhdimin.
faleminderit për durimin. Në qoftë se keni durim akoma, dy herë faleminderit, sigurisht secili në vendin e vet. Për këtu dhe për sot e mbyllim dhe kalofshi mirë copën e mbetur të fundit javës.